dua të dënoj sot, dhe të protestoj. Për dhunën e policisë shtetit dhe të forcave speciale të përdorur në ditën e protestës dhe protestuesve paqësorë, protesta do të vazhdoj. Kemi informuar, kemi dhënë informacionin institucioneve ndërkombëtare. Protestë e cila do të rithekse edhe një herë. Vjen si rezultat i kokëforcisë së qeverisë dhe si bëjmë thirrje në këtë rast qeverisë shqiptare. Të mos ndërmarrë skenar siç deklarohet për të nxjerrë në protest autobuzat në të cilët qarkullojnë sot në Shqipëri. Se institucionet ndërkombëtare në të cilët Bashkimi i Sindikatëve Pambarë Shqiptare është anëtar, do të nisin në drejtim të qeverisë shqiptare, presidentit të Republikës dhe parlamentit shqiptar protestën e tyre. Bashkimi i Sindikatëve Pambarë Shqiptare kërkon dialogun, kërkon tavolinën e bisedimeve. Sindikatët Pambarë Shqiptare paralajmëron sot qeverinë, presidentin e Republikës, gjithë forcat politike, parlamentin shqiptar, se do të mbajnë përgjegjësinë e zhvillimit në një shkallë më të lartë të protestave, qështa jonë do të zhvendoset ditën e njëjtë përpara parlamentit shqiptar. Duhet parlamentit që të zhvlefsojë atë ligj të 98-s, i cili ka 16 vjet që ka kaluar, është një nga ligjet më të vjetra